Analisti Mila Imzeka dhe disa informacionë përfasua se rrëth takimit të nivellit të, nivel të lartë në Bruxelles mes presidente sërbë dhe krejtë të Kosovës, teksa për këtë të fundit deklarojë se Kurti e ka quajtë urzërtarën e lartë të bëhes, Josef Boral Gënjështar. Top diplomat Amerikan më kanë shpeguar se gjithë konflikti në Bruxelles ka ardhur se rezultate arogantës e salbin Kurtit. U shprezeka duke të reguar se Kurti i ka propozuar dy ndërmjetësuesve të lartë një dokument të cilët ata kanë refuzuar duke i thënë se të njëtë njërë kanë bërë edhe me Serbin. Kërë Ministri Kosovës duke u të reguar mos besuës, u ka kërkuar që ta shodë dokumentin e propozuar nga Serbia, dhe ndërsa ardhja dokumentit u vonua, Kurti të jakuzoj Josef Boral se një dokumentit tjil nuk eksiston të po për tani. Nuk është të vërtet që ju e keni këtë dokument, por për përgatisni tani për të më vën mua në lejthitje, ishte shprejor kurti. Pas kësaj si pas zekës, Borel ka reaguar i nervozuar duke mbyllur takimin të, të repalesh. Kjo është pra paskena që është kluetur nga një njëri i të shmendur si Albin Kurti, i cili shko në Bruxelles vetëm për të kryuar përqarje. Unë nuk kam halë në Albin Kurtit, kam halë e Kosovës dhe Shqiptarve. Unë e kam thënë që ne do të ahumbim Kosovën kër në kryet të vendet do të në avi, diku që do të armishtoj Kosovën me Shëban dhe BN. U shprej analisti Milaim Zeka.